Me mbrëma për gjithë zonja dhe zotërin, nga unë dhe kolegu Harbi Aliaj do t'ju përsjellim edicionin qendror informativ. Do t'jem me kolegen Senada Jau, më parë ju njohim së bashku me titujt kryesor. Ndërhyri për të ndaluar grabitësit e exchange-it në Fier, për fatkeqësisht Agur Vrenozi nuk mbjetoi plagëve të armës së tyre, mbrëma i ndëroi jetë në spitalin e traumës. Veprimi 54 vjeçarit Agur Vrenozi nuk haset shpesh në ditët tona. Babai i 4 fëmijëve nuk qëndroi indiferent kur 2 njerëz u rrezikuan. Ai veproi si një qytetar i mirë, por arma e keqbërësve i mori jetën. Bashkëqytetarët shprehen për Agurin me fjalët më të ndjera. Adoleshenti i cili vrau bashkëmoshatarin pranoi se kishte patur antipati për të. Ai tha se gjithçka nisi pasi viktima e qelloi me celular. Prindrit e tij të përlotur u kërkojnë falje familjarëve të Angelos. Ata thonë se po e përjetojnë vdekjen e 16 vjeçarit si një tragjedi të dytë në familjen e tyre pasi 3 vjet më parë kanë humbur njërin prej djemve. Vranë nën dhe birë dhe i dogjën mbetën në burg 2 të dashurit të bashkëpunëtor. Kasem Priasi pranoi krimin duke thënë se e kreu pasi nuk takonte dot dashurin e tij Hysmye Hoxhallari. Shqipëria është burim kryesor i kanabisit që përdoret në Bashkimin Evropian. Në raportin e Bordit Ndërkombëtar të Kontrollit të Narkotikëve thuhet se gjithnjë e më shumë, një pjesë e heroinës së trafikuar po qëndron në Shqipëri për konsumatorët vendas. 30.000 parcela përgjatë Bregdetit shqiptar do t'i nënshtrojnë procesit verifikimit. Drejtori Luizni Ndartan Lame tha se qeveria kërkon t'i jap fund abuzimit të turpshëm me pronat. Nesër Italia voton në zgjedhjet e përgjithshme ku sipas sondazheve fiton qendra e djathtë. Të majtët e Matteo Renzit ju kërkojnë italianëve të mendohen mirë para kufive të votimit. Në zgjedhje kandidojnë edhe 4 shqiptarë. Ishin këto titujt, vijojmë gjithësisht. Ndërhyri për të ndaluar grabitësit, por fatkeqësisht Agur Vrenozi nuk ju mbjetoi plagëve të armës së tyre dhe ndëroi jetë mbrëm në spitalin e traumës në kryeqytet. 53 vjeçari nuk qëndroi indiferent gjatë grabitjes së një pike këmbimi valutor në Fier, por ndërhyri dhe u përplas me grabitësit të cilët e qelluan. Agur Vrenozi u përcoll sot në banesën e fundit. Ka ndëruar jetë një nga 2 personat që mbeti plagosur një ditë më parë me armëzjarrin në qytetin e Fierit, pasi ndërhyri për të ndaluar agresorët të grabisnin një pikë këmbimi valutor. Agur Vrenozi, 53 vjeç, nuk ka mundur t'u shpëtoj plagëve dhe ka ndruar jetë në spitalin e traumës ku transportuar për ndihmë të specializuar mjekësore. Ai ndërhyri për të ndihmuar pronarin e pikës së këmbimit valutor, por është qelluar me armëzjarrin në kokë nga grabitësit. Gjithçka u zhvillua para ditën e së premtes në orën 10:45 pranë zogut të zi, ku në pak minuta pati panik, tmerr, të shtëna dhe të plagosur, pasi një pikë këmbimi valutor u bë shënjestër e grabitësve të armatosur dhe të maskuar. Ishin 2 persona që hynë në pikën e këmbimit valutor, ndërsa tjetri i priste në një mjet tip Benz jashtë dyqanit. Me të hyrë brenda grabitësit kërcënuan me armë që t'ju jepnin parat pronarin e pikës së këmbimit valutor Gëzim Hoxha dhe e bashkëshorten e tij, e cila ishte në kas. E friksuar, gruaja ka nisur të ulëri duke alarmuar edhe shitësit e zonës. Pa nguruar, Agur Vrenozi, pronari një byrektoreje, ndërhyri sapo dëgjoi britmat. Grabitësit rrëmbyen një çantë me para dhe tentuan të dalin nga dera exchange-it, por në këtë moment u qelluan me karrike nga Vrenozi dhe Hoxha. Si kundër përgjigje, 2 grabitësit qelluan me Kalashnikov mbi Vrenozin, ndërsa Hoxhën e goditën me një mjet të fortë. Me të ardha Aguri, me vrap që këtej, mërteu karriken time dhe ja fut siç del qandeti, ai na takoi ja fut me kalash. Ai qellon me karrike Aguri. Te Aguri nuk afrosh asnjëri. Ndihmon e bërtisja unë aty, hajeni të thashën ta ndihmojmë këtë njeri. Në atë kohë, si që ashtu, mëse ne u mamëra vilani. Bërtisin ata brenda dhe kura aji aty para tavolinës time, as gjetjet. Vetëm ullurima, as gjetjet, vetëm ullurimat e qeri mes kjo. Ndim, kërkon ne bërtit, pas e bërtit brenda, ne bërtit për jashta policia. Aratia e 3 grabitësve nuk zgjati shumë. Policia u vu në ndjekje të mjetit tip Benz me të cilin ata u larguan. 3 personat e braktisën mjetin dhe u aratisën në këmbë, por policia arriti të kap në Baltës njërin prej tyre, Zini Fyra nga Vlora, ku në përpjekje për t'i shpëtuar ndjekjes ai ra në kanal. Policia e gjeti edhe çantën me para që grabitën në exchange. Pak më vonë u lokalizuan në periferi të Fierit dhe u arrestuan edhe 2 autorët e tjerë, Lulzim Demiraj dhe Dashamir Gërgali.
Veprimi 54 vjeçarit Agur Vrenozi është i rrallë për kohët që ne jetojmë. Në një situatë ekstreme, ai nuk qëndroi indiferent, por tentoi të ndihmonte dy njerëz që ishin në rrezik pa menduar fare për veten, si një hero i vërtet. Bashkëqytetarët nderojnë aktin e tij. Vendosa në vendin ku ndodhi ai që gjithë ata që të kalojnë ta shohin se këtu ka rënë dikush për një ndjenjë njerëzore, për të shpëtuar por grabitësit dhe kriminalët të marrin sigurisht dënimin e merituar. Kështu do ta kujtojnë banorët e Fierit Agur Vrenozin, 54 vjeçarin që si një hero ndërhyri pa hezituar për të shpëtuar bashkëqytetarët e tij nga rreziku. Nuk u tremb nga armët, por kur dëgjoi thirrjet për ndihmë nxitoi të bënte diçka. Ai nuk mund të qëndronte indiferent. Tha, jam futur grabicit, hajde djema tha t'i ndihmojmë, thaj. Ndërkohë merr karrigen aty për jashtë dhe shkon t'i bjerë. Ajo e valutës i tha, i ka gur, tha, mos u afro, tha, se janë me armë, tha, se ajo ja kishte dhënë lekët ndërkohë. Ai goditi një herë, herën e dytë që e goditi, atëherë ai i shëlloi me plumb. Kur ra aty që u shuk gjithë ai burr, nuk e mbajtëm dot veten. Unë koqitova rastisht me Agurin këtu dhe i thashtë, Agur mos ndëry brenda sepse ata janë me ardhë. U futëm të dy për ta ndihmuar, unë dhe në krau kundra i doli ballë për ballë. Ne vojtëm që t'i mbanim brenda, nuk i mbajtëm dot, sepse ata ishin me armë në dorë. Ne me karrike, dy karrike në dorë. Babai i 4 fëmijëve që dha jetën për të mos lënë në balë të bashkëqytetarët e tij, ka qenë një njerëz shumë i dashur për ata që e njihnin. Banorët e rrugicës ku ai kalonte për ditë kanë kujtime të shumta me Agurin, si një njeri punëtor dhe gojëmbël. Njeri i përsosur, me gjithë cilësitë mira, s'ka që t'i thosh. S'kemi fjalë të flasim për ata. Vetëm dhimbje kemi, s'kemi fjalë. Do ata jetoni këtu lart, në këtu poshtë punonin. Njerëz të përsosur. Jam të rënditur, më dhem shumë. Është njeri familjar, njeri në punë ti, në altë ti, thjesht u futëm për të ndihmuar, asnjë lloj interesi tjetër. Kishte profesion inxhinier pyjesh, por zotëronte disa ambiente të cilat i linte me qëra. Aguri nuk tha kurrë një fjalë të keqe për vonesat e detyrimeve nga e qëra gjint, me dashamirësinë e tij ai shprehte për herë mirëkuptim. Godina është e tia, ne jemi qëra gjint këtu, nuk kemi pasur asnjëherë asnjë lloj kontradikte. Na kanë ndihmuar kur kemi pasur, nuk di çfarë të them, fjalët më të mira. Fjalët më të mira dhe jemi shumë të tronditur, shumë të tronditur. Shitësve dhe banorëve të kësaj rrugice nuk mund t'u shqiten nga syt skenat e tmerrshme të grabitjes së pikës së këmbimit valutor të premte në mëngjes. Terror dje, kemi ashtu terror, nuk kemi më siguri. Nuk e dim, ky shtet duhet vërë dorë. Po nuk vuri dorë, ky shtet ne punojmë kot, jetojmë kot. Britma të shtonat e gjakujt të plagosurve nuk do të harrohen, por veprimi i Agurit do të mbetet në kujtesë si një akt i rrallë për kohën ku jetojmë. Thjesht për ndjenja humanitare u fut për të shpëtuar shokun, të që duhet ta bëjë çdo qytetar shqiptar. Doli në mëngjes nga shtëpia dhe për 2 orë nuk ishte me kjo siguria. Në vendin ku Aguri u qellua për vdekje, pranë pikës së këmbimit valutor, njerëzit vendosin lule, në shenjë mirënjohje për 54 vjeçarin, jeta e të cilit u ndërpre në mes padrejtësisht. Shprehem të gjithë indinjatën tonë për ngjarjen dhe nga zemërimi i kësaj indinjate vlerësimin maksimal për veprën e inspektorit, veprën e babait mrekullueshëm, veprën e një shtetari të rregullt, babait 4 fëmijëve i cili u nda nga jeta por duke kryer një akt heroik dhe duke qenë realisht shembull i një njeriu të përgjegjshëm dhe njeriu i cili donte që Fieri, Shqipëria të mos ishte kjo që është. Pikat e këmbimit valutor duket se janë në shënjestër të grabitësve dhe në Fushkruj në orët e para të mëngjesit është tentuar të grabitet pika e këmbimit valutor në pronësi të shtetasit me inicialet LQ që ndodhet në qendër të qytetit. Autorët kanë dëmtuar qepenat dhe kanë thyer derën prej xhami, por janë larguar pa marrë asgjë pasi kanë parë policin që po afrohej në zonë. Mësohet se grabitësit kanë qenë 4, ndërsa policia po punon për identifikimin dhe kapjen e tyre.
Adoleshenti i cili vrau bashkëmushatarin në Spille pranoi se për 15 vjeçarin kishte antipati, por tha se konflikti u përshkallëzua pasi ai e goditi me celular. Familjet e dy djemve që jetojnë pranë njëra tjetrës mbahen në mbikëqyrje për të parandaluar vijimsinë e ndonjë konflikti tjetër të mundshëm. Nuk kisha qëllim ta vrisja, thjesht doja të mbrohesha pasi u përleshëm me njëri tjetrin. S'kishim ndonjë konflikt, thjesht antipati për njëri tjetrin. Kjo është dëshmia shokuese e adoleshenti David Lala në polici pas vrasjes së 15 vjeçarit Angelo Gjokazaj, që pranon se vetëm për një ndjenjë antipatie preu në mes jetën e një djaloshi të ri. 17 vjeçari Lala pohoi se gjithçka nisi si një konflikt verbal mes dy djemve, që ishin edhe fqinj në spital të Durrësit. 17 vjeçari tha se Angelo e kishte ofenduar dhe e kishte qelluar me celular, ndaj ai u kundërpërgjigj duke goditur disa herë me një thik që kishte me vete. Isha në lagje, aty ku ri gjithnjë, aty u hasa me Angelon, po më shikonte. Pse më shikoni, thash, ka ndonjë gjë për të parë? Ai më ofendoi, më shau. I thash pusho se do ta pësosh keq, por ai vazhdonte të më shante, edhe unë nisa ta shaja dhe u përleshëm fizikisht. Në një moment zora thikën dhe i qellova disa herë. Nuk më kujtohet sa herë i qellova, pasi isha në gjak nxehtësi e sipër, por pas që mbeti i shtrirë në tokë dhe u mbulua nga gjaku. Në këtë moment u tremba dhe u largova, pak metra më tej hodha thikën në një kanal. Ndërsa 15 vjeçari Angelo Gjokazaj është përcjell në banesën e fundit, policia i friksohet një hasmërie mes familjeve Lala dhe Gjokazaj, banesat e të cilëve janë pra njëra tjetrës në spital. Ndaj të dyja mbahen në mbikëqyrje të vazhdueshme për të parandaluar vijimsinë e një konflikti. News24 ishte në banesën e David Lalës, 17 vjeçarit që qelloi me thik për vdekje bashkëmushatarin e tij Angelo Gjokazaj në gjendje të dëshpëruar me lot në sy. Prindrit e tij kërkojnë falje familjarëve të Angelos. Ata thonë se po e përjetojnë ngjarjen si një tragjedi të dytë në familjen e tyre pasi 3 vjet më parë kanë humbur njërin prej djemve. Dhimbje e madhe është duke u përjetuar edhe në familjen e David Lalës, 17 vjeçarit i cili një ditë më parë ka goditur me thik një bashkëmoshatar të tij. Të dy prindrit, por dhe të gjithë familjarët janë të prekur shumë rënd nga kjo ngjarje. Ata i shprehin dhimbjen, por i kërkojnë dhe falje familjes tjetër të 16 vjeçarit. Babai me lot në sy ka thënë se kjo është një humbje e dytë për familjen e tij, pas humbjes 3 vjet më parë të djalit të madh. Sipas tyre, Devi është kuruar para disa kohësh pas humbjes së vllait të madh nga një psikolog, por nuk dihet se pse arriti deri në këtë pikë. Familjarët me lot në sy e të dëshpëruar i kërkojnë falje familjes tjetër. Mirë familja që ashtu që e përballonte, i kam hek vet, i kërkojnë ndjes familjes Angelos, i kam çu afër 5 persona familjes së tij. Tashi nuk kanë pranuar normal që do të pranojnë. A kupton, kanë një ditë zezë sot, unë përjetoj më shumë nga ato rrezik, ato janë si të tremur, po unë njerë e di që e kam hek vet nga 3 vjet me fëmin tim. Po, çuni të tha përse u grint me bashkëmoshatarin e tij? Si adoleshent, pse më shikon, pse shikoj, a kuptoni, kanë filluar sharjet dhe ato. Ishin dy djem? Jo, fare, asnjë si një. I friksuar jo, vetëm se jam i likshtuar po, i friksuar jo, s'është. Keq më vjen sa dush për familjen. Ligji veproj vetë, e kupton, u vendos sa do dënohet djali, sa do bëhet djali. Këto s'flen më nga 3 vjet këtu. Po ku flen çunat? Çunat flen me mamën e vet. Tash i flej unë këtu. Skandal. Na boni Devi këte. Jemi morë me psikolog, me fëmijët, me kështu, nuk as në Shqipëri më këta rezultat. Devi ishte shumë nervoz, shumë. Na boni këte hata me Angelet. Të dy shkelësit e kurorës që vranë nën dhe birë në qytetin e Vlorës do të qëndrojnë në burg të akuzuar për vrasje në bashkëpunim. Kasem Pirjes i mori përsipër krimin duke shfaqsuar të dashurën, ndërsa avokati i kësaj të fundit u shpreh se ajo kishte dieni, por nuk veproi. I vrava se nuk e takoja dot Hysnien. Kjo ka qenë fjalia e vetme që Kasem Pirjes i tha para trupit gjykues në një gjendje tepër të rëndë psikologjike, teksa përballej me caktimin e masës së sigurisë. Duke dashur të shpëtojë të dashurën e tij Hysni Hoxhallari, Pirjes i pranoi se ishte ai autori vrasjes së burrit dhe vjerrës së saj.
Rikthimi i burrit të hysnies nga Greqia ishte shkaku i vrasjes dhe djegjes së nënës së moshuar dhe të birit brenda banesës. E pranoni krimin? Ndërsa 32 vjeçarja Hysnia Hoxhallari është distancuar nga krimi i rënd. Ajo pranoi se ishte në djeni, por nuk tregoi se i dashuri e kërcënonte për fëmijën e saj. Zonja ka qenë në një dhomë tjetër, jashtë banesës ku rrinte burri dhe vjera e saj. Personi tjetër dyshuar, sipas deklarimeve dhe të zonjës, së vetë personit të dyshuar tjetër, ka kryer krimin, i ka vënë zjarrin banesës dhe pastaj ka vajtur tek dhoma dhe i ka thënë e mbylla për shkak të xhelozisë dhe pamundësisë për të atakuar kur të donte ky sepse ishte fas që i kishte ardhur bashkëshorti. Nuk e kallëzoi krimin sepse sipas pretendimeve dhe pohimeve të dyshuarit tjetër, është kanosur që do të vras ty, do të vras dhe fëmijën, por dhe për shkak të opinionit, sepse jetojmë në Shqipëri dhe natyrisht një lidhje jashtëmartësore e penalizon për këtë ndjetë e penduar. Avokati Hoxhallarit kërkoi që Hysnia të akuzohet vetëm për moskallëzim krimi. Këtu jemi para figurës krimit moskallëzimit krimit. Dhe kjo është e provuar, nuk ka asnjë rrethana apo asnjë fakt që mund të mohohet, por akuzë për pjesëmarrje në vrasje në mënyrë kategorike nuk ka asnjë provë direkte e indirekte. Në përfundim të seancës, trupi gjykues vendosi masën arrestit me burg për 2 të dashurit, të cilët akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin, vranë dhe e dogjën në Nebir në 21 janar në Vlorë. Ishin përgjimet e komunikimit mes të dashurve, të cilat u kryen me njëherë pas vdekjes në rrethana të dyshimta të Salkie dhe Olsi Hoxhallarit, ato që zbuluan jo vetëm autorët, por edhe lidhjen e tyre të jashtëligjshme. Një prokuror në Vlorë ka rënë pre dhunës. Ngjarja ka ndodhur dje brenda ambienteve të prokurorisë së Vlorës. Burime nga policia bën me dije se prokurori Kledian Allaho është goditur nga autori në kokë, ndërsa ka marrë dëmtime edhe në hund. Mësohet se autori i ngjarjes kishte kërkuar të fliste me prokurorin për një çështje gjyqësore, ndërkohë që Allaho i kishte kërkuar që të dilte nga prokuroria. Kaq mjaftoi që mes tyre të nxehen gjakrat, ndërsa Viktor Sherifaj e goditi prokurorin. Pak pas ngjarjes, policia bëri të mundur arrestimin e autorit. Sipas policisë, dyshohet se incidenti ka ndodhur për shkak të detyrës. Arrestimi i Olesja Dukës dhe sekuestrimi i disa pronave të saj janë kryer në kundërshtim me ligjin dhe janë të pambështetura në prova. Kështu është shprehur avokati i stomatologes Olesja Duka, e cila u arrestua disa ditë më parë me akuzën e mashtrimit. Madje sipas avokatit Langozi, Olesja ka rënë viktime një skeme ku exchange të ndryshëm kryenin lëvizje monetare për të pastruar parat. Arrestimi i Olesja Dukës dhe sekuestrimi i disa pronave të saj janë kryer në kundërshtim me ligjin dhe janë të pambështetura në prova. Kështu është shprehur avokati i stomatologes Olesja Duka, e cila u arrestua disa ditë më parë me akuzën e mashtrimit. Avokati Arben Langozi shprehet se vetmja provë që prokuroria ka ndaj Olesjas është deklarimi i saj si person që ka djeni, dëshmi që gjykata e pranoi si të tillë në mënyrë të palishme. Gjithashtu avokati thekson se pavarësisht se gjykata nuk ka pasur asnjë vërtetim mbi pronat e 38 vjeçares, ajo vendosi sekuestro mbi disa apartamente që i përkasin familjarëve të saj. Kemi një seri pronash të sekuestruara. Nga ana e gjykatës në mënyrë abuzive është vepruar duke vendosur sekuestro pa pasur një vërtetim nëse ekzistojnë këto prona apo jo. Pronat nuk janë të Olesjas, janë të prindërve të saj, të cilat janë të trashëguara dhe gjykata përsëri e ka cënuar pronën. Nisur nga ky fakt, avokati akuzon gjykatën për një anshmëri dhe ka depozituar ndaj gjyqtares Eda Kaja një kallëzim në gjykatën e krimeve të rënda. Kundrejt gjyqtares në fjalë Eda Kajo, kemi depozituar kallëzim në krimet të rënda. Dhe prandaj thash që në rast konkret mbrojtja jonë fillon nga sulmi sepse duhet të eliminojmë këto padrejtësi që kryen, pastaj ne duhet të kalojmë te mbrojtja jonë. Dyshohet se gjykata ka lidhje me palët në proces, që është kallëzuesi. Sipas avokatit Langozi, Olesja ka rënë viktime një skeme ku exchange të ndryshme kryenin lëvizje monetare për të pastruar parat. Kjo skem është e trilluar nga ana e palëve. Kemi të bëjmë, kam theksuar më përpara që kemi të bëjmë me një rrjet pastrimi produkteve penale. Janë një seri exchanges të cilat shkëmbenin vlera financiare me njëra tjetrën për të dalë më pas një produkt të pastër. Në
këtë skemë kemi të bëjmë me të ish drejtor i drejtorisë së pastrimit produkteve veprës penale në Ministrinë e Financave. Dhe është prapa skema e gjithë kësaj historie. Në funksion të kësaj skeme, Olesja Duka dhe familjarët e saj janë kërcënuar nga kallëzuesit, e megjithse ajo e ka deklaruar këtë fakt në sallën e gjyqit, nga organet kompetente nuk është marrë asnjë mas. Po ashtu, sipas avokatit, gjykata ka vepruar me dashakejsi dhe diskriminim, pasi gjatë dhënies së masës së sigurimit në sallë nuk janë lejuar prindrit e saj, por mediat, me qëllimin e vetëm prishjen e imazhit të së akuzuarës. Gjykata e kryeqytetit ka lënë të lirë ish prefektin e Fierit Bujar Hasaj, i cili u arrestua pak ditë më parë në akuzën për mashtrim. Ndaj ish prefektit u ndryshua masa e arrestit në burg pas një garancie pasurore në vlerën e 13 milion lekëve të reja që ka vendosur Bujar Hasaj në këmbim të liristi. Gjithashtu ish prefekti është ndaluar të drejta për dalje jashtë vendit. Sipas policisë, Hasa akuzohet se në bashkëpunim me shtetasin PP kanë mashtruar me anë të falsifikimit të dokumentave shtetasin kanadez me iniciale BH, duke i marrë një shumë prej $260.000 dhe shtetasin shqiptar me iniciale DM, duke i marrë një sashësi shume prej €50.000. Kujtojmë se Hasa ka mbajtur detyrën e prefektit Fierit nga periudha vitit 2009 deri në vitin 2012. Shqipëria është burim kryesor i kanabisit që përdoret në Bashkimin Evropian, kështu bën të ditur raporti 2017 i bordit ndërkombëtar të kontrollit të narkotikëve, sipas të cilit gjithnjë më shumë një pjesë e heroinës së trafikuar po qëndron në Shqipëri për konsumatorët vendas. Bordi ndërkombëtar i kontrollit të narkotikëve ka publikuar raportin për vitin 2017, i cili e cilëson Shqipërinë si burim kryesor të kanabisit që përdoret në Bashkimin Evropian. Sipas raportit, i cili tregon gjendjen e kultivimit dhe trafikimit të drogave në botë, në Shqipëri gjatë vitit 2016 pati një shtim të kultivimit të kanabisit, e lidhur kjo me një zgjerim të trafikut detar, si dhe me përpjekje për trafikim përmes rrugëve ajrore. Konfiskimet e kanabisit në Shqipëri u rritën me 164% nga viti 2015 në vitin 2016, duke arritur në një total prej 30 ton në vitin 2016, krahasuar me 11.3 ton të konfiskuar në 2015. Gjatë kësaj periudhe, çmimi i kanabisit të papërpunuar u ul nga 600 në 1.300 euro për kilogram në vitin 2015 në 100 deri në 400 euro në 2016. Gjithnjë e më shumë, një pjesë e heroinës së trafikuar po qëndron në Shqipëri për konsumatorët vendas, bën më tej të ditur raporti. Sipas statistikave të qeverisë, konfiskimet e heroinës në vitin 2016 tregojnë një rritje të sasisë së sekuestruar. Në raport përmendet edhe rruga ballkanike e trafikimit të drogës, që dominon korridorin e trafikimit në Europën lindore. Grupet kriminale shqiptare, thuhet në raport, bashkëpunojnë ngushtë me grupet kriminale në Greqi, Itali, Kosovë, Maltëzi, Serbi, Maqedoni dhe Turqi. Sipas raportit, rruga e Ballkanit ka disa degë që ndryshojnë vazhdimisht, por rrjedha kryesore kalon nga Bullgaria, Serbia, Bosnjë-Hercegovina, Kroacia, Slovenia dhe Austria, ndërkohë që një degë më e vogël përmes Maqedonisë dhe Kosovës përdoret për magazinimin dhe ripaketimin. Kryetari i Partisë Demokratike akuzoi kryeministrin si përgjegjësin kryesor për ngjarjet e fundit kriminale. Sipas Bashës, për sa kohë Edi Rama qeverisë nuk do të ketë shpresë dhe drejtësi për qytetarët shqiptar, ndërsa realiteti në vend do të jetë krimi dhe droga. Në Shqipëri ka vetëm një realitet: drogë dhe krim. Në dhunën e tyre askush nuk është i sigurt. Pasi bëri këtë konstatim, kryedemokrati Basha akuzoi Edi Ramën si përgjegjësin kryesor për situatën kriminale në vend. Tani për gjithë botën po bëhet e qartë ajo që ne kishim paralajmëruar. Cikli i krimit po thellohet. Nga marijuana është kaluar në heroinë dhe në kokainë. Ndërkohë paraja e drogës dhe e krimit po futet në ekonomi. Bumi i ndërtimeve pa asnjë logjik ekonomike në Tiranë, bankat me pronar offshore që po blejnë bankat e tjera, projekti i famshëm PPP $1 miliard
janë të kapura apo të financuara nga paraja e zezë e krimit dhe e drogës. Lulzim Basha beson se përsa kohë Edi Rama do të jetë në krye të qeverisë, nuk do të ketë asnjë shpresë për luftën kundër krimit dhe korrupsionit në vend. Përsa kohë Edi Rama është në pushtet, do kapën vetëm shofer dhe punëtor krahu, po jo kokat e krimit. Demokratët kërkojnë largimin e Edi Ramës dhe krijimin e një qeverie antimafia, si zgjidhja e vetme për rikthimin e normalitetit në vend. 30.000 parcela për gjatë Bregdetit shqiptar do t'i nënshtrohen procesit të verifikimit. Drejtoria Luizni Lajmeve tha se qeveria synon të jap fund këtij procesi të turpshëm dhe t'i rikthejë shtetit pronat e grabitura në këtë mënyrë. Të gjitha tokat bregdetare që janë grabitur shtetin ndër vite do t'i rikthehen atij. Qeveria shqiptare do të nisë verifikimet për të zbuluar abuzimet me tokat që kanë bërë zyrtar të ndryshëm, duke përfituar nga ligji 7501. Drejtoria Luizni Lajmeve tha se janë 30.000 parcela në Bregdet që do t'i nënshtrohen procesit të verifikimit, që synon të kthejnë në duart e shtetit tokën që i është vjedhur për të përdorur më pas për kompensimin e ish-pronarëve. Qeveria synon pikërisht t'i thoj fund këtij procesi të turpshëm dhe t'i rikthejë shtetit shqiptar pronat e grabitura në këtë mënyrë. Procesi që do filloj qeveria këto ditë përmes disa institucione shtetërore ku vlen të përmendet roli që do të ketë sistemi i prefektëve, do të bëj krehjen e vendimarrjes abuzive për gjatë gjithë vijës bregdetare, për ta çliruar atë nga ngërçi pronësor. Këtij procesi ligjvënës do t'i nënshtrohen rreth 30.000 parcela për gjatë gjithë Bregdetit shqiptar. Një mesazh lame e pati dhe për të gjithë qytetarët që të mos bien prej mashtrimeve në këtë periudhë, që do të shfrytëzohet nga gjithë ata që në mënyrë të padrejtë disponojnë një tokë dhe duan ta shesin atë. Qytetar, përpara blerjes interesohuni pranë zyrave të urbanistikës në bashki, nëse në këto zona parashikohen zhvillime apo jo. Interesohuni pranë institucione shtetërore për origjinën e këtyre pronave. Kërkoni informacion pranë Agjencisë Trajtimit Pronës. Histori prekse, të dhimbshme, por edhe të bukura u transmetuan mbrëm në emisionin Shqiptarët për shqiptarët. Dashuri njerëzore, mirënjohje dhe amanete që duhen mbajtur. Jeta e errët e një të riu ndriçua, ndërsa një grua e sëmur do të ketë ndihmë. Në Krab, 10 familje që s'kishin bukë të hanin ndjen mbështetjen e dikujt. Shqiptarët për shqiptarët hapën mbrëm disa dyer shpresë. Ndjekim kronikën. Në emisionin e së premtes, shqiptarët u gjendën pranë 10 njerëzve në nevojë për t'ju dhënë atyre dritë dhe shpresë. Elvis Naçi tha se çdo ditë telefonojnë dhe shkruajnë 10 njerëz që kanë nevojë për ndihmë. Qofse neve do të arrijmë në këtë emision, përveç problematika që ne i mbyllim në këtë emision, krijojmë modelin pozitiv, gjithmonë ne shikojmë që lajmi i keq bëhet lajm. Ne do ta thymë këtë. Emisioni Shqiptarët për shqiptarët po bëhet lajm me të mirën, pra po bëhet lajm kur ka një problematik, ne jemi aty dhe e zgjidhim. Gjatë luftës kemi qenë në Tiranë. Në emisionin e së premtes u lexua një mesazh që vinte nga Kosova, ku një familje, e cila kishte qëndruar këtu gjatë luftës, kërkonte prej kohësh kontakt me familjen mikpritëse nga Tirana për t'i shlyer një borxh prej $1.000 që i kishte marrë para se të largohej në vendlindje. News24 kontaktoi me zotin Ridian Sheu, i cili jeton prej vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe në emisionin e ardhshëm do të realizojë lidhjen mes dy familjeve shqiptare. I kemi atyre një borxh prej $1.000 dhe nuk kemi patur mundësi t'u akthejmë këtë borxh. Unë e kam amanet me ja kthy borxhin asaj familje, shkruhet në mesazh. Ndërkaq histori të dhimbshme erdhën nga Shkoza. Sheqere Gega, një grua që jeton me dializë dhe 2 prindër të sëmur, ka shumë nevojë për ndihmë. Tishe edhe unë si gjithë të tjerat, tike edhe unë punë se shkojnë gjithë të tjerët, por kështu ka qenë kismet për neve. Gjithmonë jeta neve na pas ka qenë me shumë vujtje. Kuptohet ka nevojë për disa ilaçe që i ka i don gjithmonë, nuk është vetëm për një kohë. Nuk i kishte marrë dot kurrë. Dhe do mundohemi maksimalisht që sheqerës dhe familjes saj me këto halle, me këto probleme, patjetër t'i gjendemi afër. Vorjani është një 21 vjeçar që ka kaluar drama të forta në fëmirinë dhe adoleshencën e tij. Në moshën 13 vjeç, mua më ka vdekur babai. Mbas 4 vitesh, më vdiq edhe mamaja. Kam arritur derisa i injektoja dhe vetë morfin,
ishte aq vujtjet mëdhaja, aq dhimbje, sepse ajo u verbua nga kanceri. Gjatë gjithë jetës ka qenë shurdh me mece, edhe muajin e fundit mua nuk më pa. Vorjani ka nevojë për një çelës që të vazhdojë përpara dhe fatmirësisht e gjeti në këtë emision. Janë përpjekur i gjithë stafi, po edhe institucionet që merren për një psikolog dhe ai tashmë është gjetur. Unë i bëj thirrje bizneseve shqiptare që janë këtu dhe në Tiranë veçanti që nëse kanë mundësi dhe kanë një hapësirë për të punësuar dikën, le ta shikojnë alternativën e Vorjanit. Kam një lajm shumë të mirë për ty, Vorjan, se puna për ty është siguruar. Quhem Aida Lila. Në fakt jam e përfshirë në këtë emision kaq të mrekullueshëm që nga fillimet e tij, por kjo historia e Vorjanit ishte surprizë tani edhe për mua. Bashkë me bashkëshortin drejtojmë një kompani e cila quhet Green Life. Unë e njoftoj sonte nga ekrani Vorjanin se ai tashmë e ka një vend pune në kompaninë tonë. Shqiptarët për shqiptarët ishin në Krab, pak kilometra larg Tiranës, kur dëbora kishte mbuluar vendin, por jo hallet e këtyre familjeve. Marr një ndihmë ekonomike 60.000 lek. 7 veta që jam, ka herë shkojnë me lek, ka herë shkojnë e pa buk fare. Me borç. Marr të qodi. Më kallon deri tani. Nuk kam se kujt i kërkoj ndihmë. Në temperaturë 24 ditë. Qa të bëjmë? Stafi i emisionit është duke punuar çdo çast që të premten tjetër të ketë surpriza dhe zgjidhje për hallet e mëdha të njerëzve që jetojnë pranë nesh dhe shpesh nuk i shohim. 900 persona me aftësi të kufizuar do të përfitojnë çdo vit karrige me rrota falas. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka nisur financimin e shërbimeve të përshtatjes së karrigeve me rrota për t'i ofruar lëvizjen kësaj kategorie në nevojë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka nisur të mbështesë financiarisht shërbimin e karrigeve me rrota të personalizuara për personat me aftësi të kufizuar. Gjatë vizitës në një punishte që ka përfituar nga mbështetja financiare shtetërore, Ministja Manasiliu tha se do të jenë 900 persona në vit, të cilët do të përfitojnë karriget me rrota falas. Aksesueshmëria është një element thelbësor dhe aksesueshmëria fillon patjetër me mbështetjen që shteti duhet sigurojë, që ka për detyrë lidhur me shërbimet sociale. Dhe patjetër që në funksion të programit ton për mbrojtjen sociale, përpos këtij shërbimi që ne sot financojmë dhe shërbimet mbi bazë qarku për qendrat e zhvillimit për personat me aftësi të kufizuar, për fëmijët, për gratë. Pak ditë larg nga dita ndërkombëtare e gruas, Minister Manasiliu zgjodhi sot të shpërndajë karriget e prodhuara enkas për 15 gram me aftësi të kufizuara nga Tirana dhe Durrësi. Karrika me rrota për një person me aftësi të kufizuar janë këpucët tona, këmbët tona, që ne ecim dhe integrohemi kudo në jetën e përditshme. Për ne të paralizuarit është këmba jonë. Ne kjo na hap syt. Pa karrikë me rrota s'kemi jetë. Kjo është jeta jonë. Tirana vijon të shtojë sipërfaqet e gjelbruara fal nismës së bashkisë e cila ka gjetur përhapjen e investitorëve vendas dhe të huaj. Aksionit për mbjelljen e pemëve në zonën e Farkës u bashkua Banka Botërore dhe Korporata Ndërkombëtare e Financave. Banka Botërore dhe Korporata Ndërkombëtare e Financave janë bashkuar nismës së Bashkisë së Tiranës për të shtuar sipërfaqet e gjelbërta. Dy ndër operatorët e huaj më të mëdhenj të zhvillimit në vend kanë dhënë kontributin e tyre duke mbjellë pemë në zonën e Farkës. Përfaqësuesja e Bankës Botërore në Shqipëri, Mariam Salim, si dhe përfaqësuesja e Korporatës Ndërkombëtare të Financave në vend, Laura Qorlazja, vlerësuan vizionin që ka përqafuar kryeqyteti si mënyra e duhur për tërheqjen e investitorëve.
why people want to come to Tirana, why they want to come to Albania. This is the vision that they want to see. This is the vision that you want to portray. Kjo është arsyeja pse njerëzit duan të vinë në Tiranë, pse duan të vinë në Shqipëri. Ky është vizioni që ata duan të shohin që duhet përqafuar kur mendon si të thithësh investitor, por gjithashtu edhe mentaliteti I dur për të bërë pjesë e zgjerimit të BE-s. Kryebashkiaku Veliaj theksoi se të kujdesesh për gjelbërimin sot është një investim I mirë për të ardhmen e qytetit dhe shoqërisë nesër. Investimi në natyrë, në mjedis, në gjelbërim është një investim afatgjat. Për kush për nesh që mban mend se si gjyshrit tan pyllëzuan kodrën e shkret të asaj që sot është liçeni I Tiranës para 50 viteve, e kanë të qartë se si do duket mbas 50 viteve ky vend te liçeni Farkës. Dhe ka ardhur koha që të mos mendojmë më shumë për zgjedhjet e ardhshme sesa për gjeneratën e ardhshme. Edhe aktori I humorit Beskallaku zgjoti që të vesh çizmet dhe uniformën e punojësve të Bashkisë së Tiranës për të mbjellë pemë të reja, duke kontribuar në këtë mënyrë për një mjedis më të pastër dhe të shëndetshëm. Që nga nisja aksionit për ujin, pagesa e debive është rritur me 53%. Kreu I Departamentit të Shitjeve në UKT, Elvin Tivaris, sqaron se tashmë qytetarët mund të vetë kontrollojnë online faturimin e ujit, pa që nevoja të paraqiten pranë pikave të UKT-s. Data 28 shkurt ishte afati I fundit për qytetarët që kanë përfituar ujë në mënyrë të palishme, të vetë formalizoheshin pa penalizime duke lidhur kontratë me ujësjellës kanalizimet, apo të paguanin faturat e prapambetura. Elvin Tivari, drejtori I Departamentit të Shitjeve në UKT, thot se aksioni I ujit I nisur nga qeveria I ka ndërgjegjësuar më shumë qytetarët, duke rritur numrin e arkëtimeve krahasuar me një vit më parë. Kemi bërë 5.000 kontrata të reja duke filluar nga 1 janari I këtij viti. Kemi vendosur 11.000 maca të rinj për të rritur matshmërinë, që mos tjetë më të zhdukim sensin e afrofez dhe mesatareve, por dhe kontratave të reja. Deri tani janë bërë 3.600 akt marrëveshje, pra këto janë skema lehtësuese të debitorëve. Ndër të tjera, Tivari sqaron edhe mënyrën se si qytetarët mund të vetë kontrollojnë faturimin e ujit, pa qenë nevoja të paraqiten pranë pikave të UKT-s. Ne kemi platformën tonë online, që është online.ukt.al, në cilën mund të aksesohet secili abonent, duke vendosur numrin e vetë kontratës, për të parë historikun, sa debi ka, sa e ka faturën, kush janë taksat, kush janë metrat kupt harxhuara, metrat kupt kanalizimeve, çdo informacion I detajuar mund të gjendet aty. Ndërkohë për konsumatorët familjar që kanë fatura të prapambetura, aplikohen skema lehtësuese për shlyerjen e borxhit të ujit të pishëm. Teksa bora po shkrin dhe rreshtet e shiut po bien pa ndërprerje në veri të vendit, janë shtuar ndjeshëm prurjet në kaskadën e lumit Drin. Prurjet në hidrocentralin e Fierzës arritën pikun për këtë vit, teksa u shënuan 1100 metër kub ujë për sekond. Përkundër kësaj, Fierza nuk ka rrezik shkarkimesh, teksa po prodhon me kapacitet maksimale energji elektrike. Teksa bora nisi të shkrijë në lartësitë e maleve rreth basenit të Fierzës, prurjet në kaskadën e lumit Drin janë shtuar ndjeshëm. Burime pranë hidrocentralit më të madh në vend bëjnë të ditur se prurjet sot arriten në nivelin e 1100 metër kub për sekond. Shtimi I prurjeve ka sjellë dhe prodhimin me kapacitet maksimal të energjisë nga hidrocentrali I Fierzës, e cili po prodhon me 4 turbina duke konsumuar 400 metër kub ujë në sekond, të cilët derdhen duke shtuar ndjeshëm prurjet në liçenin e Komanit. Specialistët e hidrocentralit të Fierzës përjashtojnë mundësinë e shkarkimeve përmes portave, pasi Fierza ndodhet në nivelin 290 metër, çfarë do të thotë 6 metër larg pikës maksimale. Shkrirja me njëhershme e borës, shira që rrisin ndjeshëm prurjet anësore, pritet të ndikojnë më shumë në hidrocentralin e Komanit, I cili ende nuk ka filluar shkarkime teksa po prodhon dhe ai me kapacitet maksimal, çfarë bëri të ketë një sasi të kufizuar shkarkimesh dhe nga hidrocentrali Vau të Dejës, sasi e kjo e cila sipas specialistëve nuk ndikon për shkaktimin e përmbytjeve. Me një bashkëbisedim me gjimnazistë të Vlorës, drejtues të Universitetit Luarasi u shpjeguan avantazhet që ka vijimi I studimeve në këtë universitet, duke nisur nga profesionalizmi I stafit pedagogjik, avantazhet në tregun e punës pas diplomimit dhe deri tek ambientet bashkohore të studimeve.
Me qëllim ndarjen e përvojës disa vjeçare, drejtues të Universitetit Luarasi kanë vizituar gjimnazin Ali Demi në Vlorë, si dhe shkollën private Perla. Rektori i Universitetit Luarasi Etem Ruka ka folur për ato që dallojnë Luarasi në krahasim me çdo universitet tjetër privat, duke e theksuar dhe faktin se gati të gjithë të diplomuarit e viteve të kaluara janë vlerësuar për rezultatet e larta dhe janë punësuar menjëherë. Praktikisht kolegji Luarasi rezulton të jetë një nga 4 shkollat më të mira të Republikës Shqipërisë. Për momentin ka fakultetin e drejtësisë, që është nga fakultetet më të mira që kemi në Shqipëri, asnjë dyshim. Për sa kohë gati 80% atyre që kanë mbaruar në 6 muajt e parë, mbasi marrin diplomën, janë punësuar, kanë bërë shkollën e magjistraturës dhe sot bëjnë detyra shumë të rëndësishme në administratën e shtetit apo në sektor privat, brenda dhe jashtë vendit. Kemi gjithashtu fakultetin e ekonomisë, i cili është gjithashtu një fakultet shumë i mirë dhe presim këtë vit të hapim dhe fakultetin për teknologjitë e informacionit dhe të inovacionit. Fakti që ne jemi të akredituar maksimalisht me 6 vite, me rezultatin më të lartë, i kemi marrë të gjitha full best, tregon që është një institucion me të vërtet dinjitos. Avokati i njohur Sajmir Visha ju shpjegojnë nxënësve disa nga avantazhet që ka Universiteti Luarasi për nxënësit që duan të vazhdojnë shkencat juridike. Juridiku kene përfaqëson në 3 momente, ku një moment i parë është kapaciteti pedagogjisë, ku janë të gjithë një staf i shkëlqyer me grada shkencore, por kemi të gështetuar dhe një grup pedagogësh duke filluar që nga kryetari i gjykatës së lartë, kryetari i gjykatës kushtetuese, gjyqtar dhe prokuror me përvojë, që do të thotë që gështetimi i teorisë me praktikën për të pasur mundësi studenti nesër mos të dali i panjohur për terrenin ku do të punojë. Me klinikën ligjore që kemi, janë studentët e vitit 2 dhe vitit 3 që përfaqësojnë çështjen e gjyq. Është e pabesueshme që një student i vitit 2 dhe vitit 3 të japi ndihmë pro bono njerëzve në nevojë. Ndërsa për ata që preferojnë shkencat ekonomike, administratori Elvin Meka tha se tek Luarasi do të gjejnë çdo mundësi. Meka i njohu studentët edhe me ofertat e universitetit. Nëse ju do të vendosni përtej atyre afadeve të regjistrimeve të zgjedhjes shkollës, do na zgjidhni ne si Luaras deri para datës 31 maj, keni një skonto goxha të madhe, pra në vend të paguani tarifën e plotë, keni pothuajse 50%, ne kemi edhe bursa leadershipi ose bursa talenti, sigurisht janë edhe bursa sociale. Maturantët e gjimnazit Alidemi dhe Perla kanë ndjekur me interes këtë prezantim. Shumë prej nxënësve kanë parë me mjaft interes vazhdimin e studimeve të larta në Universitetin Luarasi, duke nisur nga profesionalizmi i stafit pedagogjik, së bashku me avantazhet në tregun e punës pas diplomimit dhe deri tek ambientet bashkëkohore të studimeve. Nxënësit janë njohur edhe me ofertat ekonomike, të cilat janë ndër më të mirat në sistemin e lartë arsimor privat në Shqipëri. Ndërhyrja në kohë dhe me profesionalizëm në rastet e traumave të fytyrës dhe të trupit është vendimtare për pacientët. Ndaj Spitali Amerikan u ka besuar trajnimin e tyre kirurgëve më të mirënjohur vendas dhe të huaj. Mjeku ortoped Guido Bassi na njeh me 2 raste të komplikuara të paraqitura së fundi në Spitalin Amerikan me trauma të shkaktuara nga aksidentet rrugore. Ndërhyrja në kohë dhe me profesionalizëm në rastet e traumave të fytyrës dhe të trupit është vendimtare për pacientët. Ndaj Spitali Amerikan u ka besuar trajtimin e tyre kirurgëve më të mirë vendas dhe të huaj. Mjeku ortoped Guido Bassi na njeh me 2 raste të komplikuara të paraqitura së fundmi në Spitalin Amerikan, me trauma të shkaktuara nga aksidente rrugore. Bassi sqaron se pacienti i parë kishte pësuar dëmtime të rënda në krah, ndërsa rasti i dytë ishte paraqitur me fraktura të rënda në këmbë. Dunque è importantissimo il tempo in cui si effettuano quegli interventi. Është shumë e rëndësishme koha e ndërhyrjes sepse duhen trajtuar të gjithë në mënyrë urgjente. Të 2 pacientët kanë kryer ndërhyrjen në mesnatë sapo erdhën në urgjencë, pasi u bën paraprakisht të gjitha ekzaminimet. Është e rëndësishme që për këto raste të drejtohen në një qendër ku ndodhet gati një ekip me kirurgun ortoped, kirurgun e përgjithshëm, kirurgun vaskular, kirurgun plastik, në të kundërt pasojat mund të jenë të rënda. Florian Vaso, menaxheri i shërbimeve të urgjencës në Spitalin Amerikan, shprehet se ambulancat janë gjithnjë në gatishmëri për çdo rast që raportohet. Me shtimin e degës të tretë, kemi nga një ambulancë që është funksionale në çdo spital. Ambulancat tona sigurisht janë ambulanca të pajisura me gjitha aparaturat e nevojshme dhe preparatët sigurisht, me mjekët e ambulancës dhe infermierët e specializuar
të cilët janë në gjendje për të bërë trajtimin akut të rastit edhe më pas transportin e tij drejt spitalit ku do të marrë trajtimin më të specializuar në departamentet përkatëse. Spitali Amerikan ofron shërbim mjekësor 24 orë nga një staf i kualifikuar, i trajnuar në diagnostifikimin sa më të shpejtë të pacientëve me mbështetjen e teknologjisë më të fundit. Nëse deri më sot keni vuajtur nga alergjit dhe keni marrë mjekim të papërcaktuar sepse nuk di burimi i tyre, laboratori Intermedica sjell teknologjinë më të fundit me anë të së cilës pacientët do të identifikojnë alergenin që u shkakton problemin. Gjatë konferencës shkencore me temë alergjia molekulare, era e re e alergologjisë, mjekët thanë se kjo metodë do të ndihmojë pacientët të mjekohen si duhet. Laboratori Intermedica sjell në Shqipëri teknologjinë më të fundit që do t'ju shërbejë pacientëve që të identifikojnë konkretisht alergenin që u shkakton problem. Gjatë konferencës, alergjia molekulare, ndër të tjera u fol për metodat e fundit laboratorike në diagnozën e alergjisë, përdorimi i tyre në praktikën klinike dhe zbatimi në alergologjinë shqiptare. Ne nuk duhet të mjekojmë testet kutane, provat e alergjisë të dalin pozitive, sensibilitet, por duhet të mjekojmë alergenën që jep sëmundje. Dhe pikërisht teknologjia e fundit që është futur, fatmirësisht futet për të parë në Shqipëri, është një mjet për mjekun, për diagnozë më precize, po dhe një përfitim shumë i madh për të smurë. Për të zbuluar cilët janë shkaktarët alergenik të vërtet, të cilët akuzohen për sëmundjen direkte tek pacientët të cilët janë alergjik nga shumë substanca alergjenike njëkohësisht. Pra ky është synimi sot për sot i kësaj topike dhe i këtij studimi që po bëhet aktualisht në vitin 2018. Sot ne të kemi një mbështetje të gjerë, të besueshme, të gjithë analizave që ne dëshirojmë për diagnostikimin e saktë të sëmundjeve alergjike, duke minimizuar fals pozitivitetin e provave të alergjisë që fatkeqësisht e kemi vuajtur deri sot në ekzaminime tradicionale, duke minimizuar fals negativitetin, duke kaluar nga një diagnoze përgjithshme me hamendje drejt një diagnoze shumë të saktë, shumë precize, që na mundëson edhe një trajtim biologjik të saktë dhe precis të sëmundjes. Në këtë mënyrë, ne jemi të parët në Shqipëri, të ndër të parët në rajon të cilët ofrojmë të lloj shërbimi, duke i ardhur në ndihmë alergologut për vendosjen e diagnozës dhe njëkohësisht pacientit për t'i ofruar shërbimin në një kohë më të shkurtër. Intermedica është laboratori i parë që sjell në Shqipëri diagnostikimin e sëmundjeve alergjike me anë të biologjisë molekulare dhe është gjithashtu ndër të parët në rajon, duke hedhur kështu hapin e parë drejt erës së re të mjekësisë personalizuar. Aplikimi i kësaj teknike tregon potencialin që ka Intermedica në implementimin e risive më të fundit mjekësore.